Varas. Yo. Me çancan cüz mahanas. Me çancan cüz mahanas? Ha. Stade guys, I'm in the pool, man. Yo, yo. Yo, prezot niyo. Si me çancan cüz mahanas? Ha. Me big H. Yo. Yo. Sidi, me ça. Me cüz mën tjetër. Qa është një femër pa vesh? Qa është që gëti? Po. Së ti? Ha, Gelso. Në me di. Lakuriq. A, Gelso! Qa i thot miza mizës kër i bjen shpullë? Po qa e karinës. Kelca, që duhet me bo ku një bjonde të ahedh granatën? Hiqi siguresën edhe hidhja mrapsht. Kelca, bat qaj tha Batmeni, Robinit para se më fut makinë. Dhe e rrypin. Jo. Robin futur makin. Gelco, një femër më mori në telefon e më tha hajde, tha se s'kam njëri një shpi. Unë shkova, s'ma hapi derën. S'ma hapi derën pra. Pse? S'kishte njëri një shpi. Varas. Jo. Me çan gjan gjys mahanës. Me çan gjan gjys mahanës? Ha. Stade guys, I'm in the pool, man. Jo, jo. Jo, për zotën, jo. Si me çan gjan gjys mahanës? Ha. Me big H. Jo. Jo. Si di, me ça? Me gjys më tjetër.